إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فلندرimet takojnë الله تمadhruar, atë falenderojmë prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Atë që udhëzon Allahu nuk ka kush që e humb, dhe atë që Allahu e lën humbje nuk ka kush që e udhëzon. Dëshmojmë se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, dhe dëshmojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguari i tij. Të nderuar vëllezër, çdo vlerë dhe mirësi të cilën Allahu i madhruar e ka kërkuar prej neve që ta synojmë, pastaj ta realizojmë dhe jetësojmë në përditshmërinë tonë për çdo gjë, prej këtyre Allahu i madhruar, përveç që ka dhonë udhëzime konkrete në teori, ka dhonë edhe shembull praktik se si duhet të aplikohen ato. Pa dyshim që të dërguarin e ti të fundit, Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, e ka bo modelin yrnekun më të kompletuar për çdo gjë të mirë, pozitive dhe përparimtare. Andaj, jeta dhe veprimtaria e të dërguarit Muhammed sallallahu alaihi wasallam pa dyshim që mbetet burim i pashtershëm frymëzimi dhe inspirimi për të gjithë njerëzit, pavarësisht se ku edhe kur ata jetojnë. E ka bo Allahu i madhruar atë personalitet të kompletuar, të shembull të përsosmërisë njerëzore, që është përsosmëri e kufizuar gjithsesi, jo e plot, mbetet përsosmëri relative. E ka eduku dhe e ka gdhend vetë Allahu i madhruar, thot i dërguari Muhammed sallallahu aleyhi wasallam, edebeni rabbi fe ahsene te edibi, zoti im më edukoj mua dhe shumë bukur, shumë mirë e bani një gjatë tijë. Ndërsa, për me e pas na parasysh se në qëfar mase kam ri edukata dhe mirësjelja të dërguarit sallallahu aleyhi wasallam, Allahu i madhruar dëshmon kështu, wa innaka la'ala khuluqin adhim, ti me të vërtet je shëmbulltyr, je mishrim i një mirësjelje shumë madhështore, po thuaj se pavrejtje. Kër e kanë pyet Aishën radiallahu ta'ala anha, a mund është me pak fjalë më na e përshkru cila ishte sjellja edhe cili ishte morali të dërguarit të Allahut, ajo u përgjigj me dy fjalë: kana khuluqahul Qur'an, sjellja e tij ishte Kur'ani. Pra, çdo gjë që Allahu i madhruar ka urdhëruar në Kur'an, çdo vlerë të cilën Allahu i madhruar e ka promovuar, e ka hedhur dritën mbi të, duke u treguar njerëzimit se sa të mëdha, sa madhështore janë vlerat. Çdo vlerë e ka përvetësu vetë Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam, ma dje para se mi ju tregu njerëzve për atë vlerë. Për atë arsye, çdo gjën të cilën thriste, a i pare atë e aplikante. Ska dyshim se nuk është Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam shëmbëlltyr e kufizuar vetëm në aspektin asaj që njerëzit sot e njohin si fe. Pra, na muslimanët, kur flasim për ibadetin,
namaz, agjerim, zekat, haç e gjërat e ngjashme, e pranojmë pa kurfar më dyshje se për një mend burimin e mësimeve praktike për këto ibadete e kemi Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam. Dhe s'ka dyshim se ai ka thonë sallu kemara e të muni u salli, faluni që shumë kini pa ose që shumë sheni mund të u falë, për haqë ju ka thonë khudhu anni mena si ke kom, këqërëm një mund shpi i kry regullat e haqët, merini ato prej meje, mirë po të ndërru vlazën, nuk është Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, apo nuk përfundon shëmbëltyra e ti këto. Neve e kemi shembol, madje kemi shumë nevoj për me e marë shembol të dërguarin sallallahu aleyhi wasallam, edhe në përditshmërin e ti. Pra, jo vetëm në gjami, por edhe jashtë gjamis. Me e marë shembol madje në ato situatat të cilat mund të konsiderojmë se kanë qenë të skajshme, pra jo të rëndonta, kanë qenë situata ekstreme, kur dikush e ka ofendu, ose kur dikush e ka sulmu, ose kur dikush e ka lëndu. Në të gjitha këto raste, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka pas një reagim, pa dyshim dhe reagimi i ti ka qenë gjithmonë, në vazhdimësi, pa përjashtim. Reagimi i ti ka qenë ai cilë e ka bo një rit të veçantë. Për çfarë arsye? Për arsye se pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka reagu, po kur s'ka pas kundër përgjigje. Nëse është provoku, si rjedhoj e ignorancës së njerëzve, nëse është ofendu, nuk ka reagu asme ignorancë, asme ofendim. Ma dje, të gjithë i dim ato gjana, ato përgjigje, ato reagime, cilat deri tek ne janë transmetu në mënyrë autentike, pra jemi të bindën se ashtu ka ndodhë, kur e përshkru në vetën pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, në vetën e tretë. Pra fletë për dikën tjetër, antë vërtet është për vetët të folë, po përshka këtë modestis, për mos me mendu njerëzit se po e lavdon vetën, aj po fletë për vetën e tretë, ani pse është të folë për veprën e vetë, është të folë për reagimin e vetë, thotë po mduket po e sho një pejgamber cilin e kam për gjakë populli i ti. Dhe aj duke e fshi gjakën, thotë Allahumma gfirli kaumi, fe innehum la ja'lemun. Aj pra duke e fshi gjakën, thotë o zoti im, fali popullin tim se ata nuk din. Po thonë, ata e bojnë këtë armiqësim me mu, e bojnë këtë provokim, këto ngacmime, këto tortura, i bojnë përshkak se nuk din. Ndërsa unë që di, nuk duhet të reagoj ashtu sikur se mund t'i duket njeriu se ata e meritojnë. Pra, te Resulullah sallallahu aleyhi wasallam, e hasim një zemërgjërsi të skajshme, të cilën, madje, nuk e hasim dikun tjetër. Po flasë për njerëzit e rëndamt. Por, çdo njeri i rëndamt, që nuk ka dal prej binarve të njerëzillëkut edhe të humanizmit, pa dyshim se mahnitet edhe gjen material për të frymzuar edhe për të inspiruar në këtë sjellje të kësaj natyre. Madje, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, edhe atëherë kur u këthyën në vendlindje si triumfues, mas një egzodi 8 vjeqar që e përjetoj, doli nga Mekja, nga vendindja e vetë, doli i përbuzur, i thyër, i lënduar, doli madje i friksuar edhe i terrorizuar për arsye se ata këshin bo komplot për me evra. Pas 8 viteve këthejet triumfalisht në kryet një ushtrije të përbam prej 10.000 luftarëve edhe paramendonit në rrën vlazën, i mledhë në sheshin e Qabes të gjithë ata armiqtë deri djeshëm, ose edhe të deri sotshëm. Edhe të gjithë ata nuk hezitojnë me dalë para ti. Pak njerëz kanë ikë prej Mekës kur ka hy pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Shumica dërmuese kanë mbetur në Mekë. Nuk kanë pas frikë, ani pse në jetën e përditshme, kur ndodhin luftat, edhe kur ndodhin depërtimet e ushtrive të ndryshme në një vend, zakonisht popullata ikën. Pavarësisht a kanë faj, as kanë faj, për arsye se hymja triumfale ushtrive të ndryshme në vendet caktume shkakton çrregullim. Innel muluke idha dakhalu qaryatan afsaduha. Allahu thot kështu, ata që hyn prisit, mbretrit, sunduesit, okupatorët kur hyn në një vend e shkatrojnë atë. Historia është dëshmitari më i mirë se gjithmonë ka ndodhur një gjë e tillë, përveç aty ku kanë hyrë muslimanat.
Fillimisht përveç në Mekë kur ka hyrë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe në ato lufta ku model është marrë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Njerëzit pra nuk ikën. Nuk u tmerruan, nuk u trishtuan. Ishin të vetëdijshëm për armiqësinë cilën e kishin manifestu, terrorin cilin e kishin ushtru deri dje në pejgamberin sallallahu alaihi wasallam edhe në pasuesit e tij. Megjithatë nuk ikën. Dhe dolën u grumbullon të gjithë para tij. Mas i përfundoj çdo gjë, dhe i dërguari sallallahu aleyhi ve sellem po i pyet, çka jo mërmendja, çka jo mërmendja, çka kome bon sot me juve? Dhe të gjithë njëzërjën përzijgj, pra nuk rezistron historia, përzijgje ndryshe përveç saj, çka e kemi të shkrume edhe e transmitojmë. Thojnë, ehun kerim, u ebnu ehin kerim. Dhe ti e një vla i mirë, tash po e quin vla, deri dje e kanë quit armik. Ama vla ose jo vla mbetet relative. Mirësia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë e pamohueshme, ka qenë edhe ka mbetë e padiskutueshme në vazhdimsi. I thonë ti je një vla i mirë, po je djali vllaut ton, domethënë je gjaku jon. Pra kërkosh nuk tha, valla un kam frikë se kimë më vra, ose kam frikë se kimë ma djeg shpinë, ose kam frikë se kimë u hakmar përkundrazi. Të gjithë thamë ti je i mirë, pra na nuk presim ti me na trajtu si mas meritave tona. Nuk presim me na trajtu ashtu sikur se të kemi trajtu në aty. Na presim prej teje me na trajtu me mirësin tënde, edhe s'kemi pikë dyshimin këtë punë. Dhe pa dyshim që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i zhgënjeu. Për kundrazi, atë pritshmëri të tyre e boni publike kur tha La të thribe alejkumul jaum ja gëfirullahu lekum idhëhebu fe entumuttu leka. Thot nuk ka sot asë qërtim së këm ju ba. Allahu ju falt. Që qëfar madhështije. U inspiru prej asaj që i ka tregu Allahu i madhruar në Kur'an sjeljen e Jusufit a.s. me vlezrit e ti. Edhe ata i bon shumë zullom. Një kohë gjatë edhe një moment erdhen me e pranu se na bon halal se pas këm gabu me ty. E tash madhështia ku që ndronë në rumë vlazën. Madhështia e ati që është zemërgjer, që është tolerant, që din me falë edhe me ndje. Qëndron mund faktin se kur ka mundësi me u hakmar, a i le që nuk hakmiret. Asë qortim nuk ban. Asë qortim. Pra nuk e qet atë kërkuesin falje, nuk e qet nasi pozitet në nëshmimit, për me i thonë, apo e shet që edhe mund vjen dera ka dera, e vera ka dera. Po jo, la të thribe alejkum u ljom. Asë mi ju qortu, si ju qortoj, jaghfirullahu lekum, Zotë ju faltë. Kështu pra veproj edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, madje për me qenë ata të qetë ju tha, idhëbu fe entumut të leka, shkone të lirë jeni, s'keni kurfar ndjekje, edhe për ndjekje, as penale, as juridike, madje, as morale. I këtil pra ishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jo vetëm në këto situata të cilat me gjithate kanë jehon, se jenë pytja aty mija njerë që e shojnë ate, dhe njeriu për me arrit një autoritet mundet me i komercializu qëndrimet e caktume, me e shtyp unin dëshirën për hakmarje, për mi dhonë për shtypje njerëzve së është njeri i mirë. Mundet njeri me e bo këton, publik zakonisht njerëzit frymzohen me e bo. Mirë po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këto e bonte edhe privatisht. Tregojnë sahabet e ti, radiallahu anhum, thot ishim njëherë duke ecë erdh një beduin, edhe ju afru pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe e kapi për jake. E shtëngoj aq fort sa që thot masënej kër e kalëshu, jaka thot kalon shaj në fytin e ti. Edhe që ka i tha, të më thonë, mas pari, sjeljen e kishte të vrasht, po edhe fjallë ti kishte të vrasht ta. Beduin t'jen kon njerëz që s'kan dit me bo lajka, nuk kan dit madje as mirë sjelje, njerëz shumë të drejt për drejt. Edhe e ka kapë për fyti pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe i ka thonë, o Muhammed, ma të gjësi ka thonë, o pejgamber, o Muhammed, thot apo ishe qëto dy deve që i kam me vete, thot du qëto dy deve me mingarku, me ushqim, e me veshëmbathje, e me gjona për cilat unë edhe familja ime kemi nevoj, se nuk jetu më dhonë pej pasunist tone, as pasunist të babës tonë, ajo është pasunia e Zotit. Për një mend, një realitet i pamohushëm. Dhe thonë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka pas kur pasunit vetën.
ka pas autorizim me menaxhu me pasunin e përgjithshme, zeqati, sadakaja, preja e luftës e kështu me radhë. Edhe ai ka ardhë, në vend se me i thonë, ja Resulallah, unë jam miftjaq, qëka që u konë e mjaftueshme me i kallëzu? Bile, kur kanë ardhë do njës tjerë, hish pa i kallëzu, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka organizu me mbledh ndihma për ta, por ky i pagëllëndon. I thotë, o Muhammed, këto dy deve me mimush me ato gjona për cilat unë kam nevojë, se si e të më dhonë prej pasunis tone, e është prej pasunis babës tonë, pa e është pasunia e Zotit. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, në atë moment, në atë situatë, sigurisht të pakëndshme për te, të pakëndshme edhe për ata që ishin prezent aty, unë alë një moment, edhe pasta i tha, në regull, apo mëlshon të flasë, se më kështë rëngu, a e lëshoj, mas e lëshoj, tha, mërë në mush një këto dy deve me qka është të lypë kë njëri. Edhe hiç absolutisht asë nuk i tha, tjetërer kur dëvish me lypë nëse silës që shtu kom e të shtim borë. Ose diçka të ngjashme. Pse? Për arsye se e këtill ishte madhështia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në tolerancën e tij, në zemërgjërsinë e tij, edhe në ndjesën e tij. Në rrugë vllazën prej kësaj mundemi me nxjerr shumë mësime, padyshim, po mësimi më madhështor mënoj edhe për cilin kemi nevojë është se besimtari, sidomos kur e merr shembull Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, do të me arritë një nivel të edukatës që reagimi i ti mos me qenë qysh e lypë situata, por qysh e lypë gjendja jote. Nëse dikush të ofendon, jo detyrimisht me akthy me ofendim, për arsye se muslimani nuk është ofendus, muslimani nuk është malkus, i këtil nuk ka qenë as pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, i cili kur njëherë zemrimin edhe hidrimin nuk e ka pas personal. Kur si ka personalizu gjanat? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam gjithmonë njësi madh se e ka pas kënaqësinë e Allahut fuqiplot. Nëse dikush i ka shkel kufit e Allahut, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam patyshim se është i dhënë, po është i dhënë për hir të Zotit, jo për vete. Nëse dikush e ka ofendu ose është përpjek me ofendu personin e tij, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam hiç ama bash hiç nuk e ka marrë nga të zemrën një gjatë till, edhe për këtë arsye kur nuk e ka kthyt keqen me të keqe. Kur nuk e ka kthy të keqen me të keqe. Ose s'ka reagu heq nëse s'ka pas mundësi, ose e ka kthy të keqen, ose e ka kthy të keqen me të mirë. Por aq ka qenë i afirmum, aq ka qenë i njoftun me këto gjana, sa që edhe njerëzit që kanë dasht me provoku, edhe njerëzit që ndoshta në momentet caktume nuk jenë konë shumë miqësor me te, kanë bo prova dhe eksperimente. Kanë bo eksperimente me pejgamberin sallallahu aleyhi vesellem, sikur se ka ndodhë rasti i ati jahudiot i cili ka ardhë me e lypë një borgjë që ja ka pas pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem. Ka ardhë me e lypë borgjën, po asilë shumë keqë. I ka te i kalu normat e siljes, minimumin e normat e siljes njerëzore. Dhe duke qenë se ka provokur anë, është ngritë Omeri radiallahu anë me reagu ashpër. Mirë po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë Omer, prit, pusha, se këti njeri i kam barsh, këtë ka ardhë me e lypë hakun e vetë. Andaj ti o dasht me u qu si ndërmjetësus, këti me i thonë, lype hakun tonë ma mirë, po edhe mu me më thonë, këtheja njerit hakun e vetë. Dhe i thotë, këtheja njerit hakun borgjin, ma tje jepni edhe diçka shtesë se ti e të merove. Omer radiallahu anhu ka pyetë masanejat njeri se e ka njoftë, ka thonë Allah i le kalzonë, ti dokesh me kom burri mirë, qka ke puna që aq keq u sille me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam? Thot që po të kallëzoj. Thot e kom gjetë në ato shkrimet tona të jahudive, se kom e arë një pejgamber edhe për shkrimin shumë interesant ti, edhe kretë gjanat u përpothshin me gjendjen edhe sillen e Muhammedit sallallahu alajhi wasallam. Thot vese edhe njo pa ta qef me e vërtetu, aty shkrujke sa ma keq të sillesh me te, aj aq ma mirë reagon. Thot edhe këto të fundit, dhe më thonë, e kuptova edhe u binda, edhe tamam po e pranoj për pejgamber të Zotit. Ndër u vlazën, kështu o konë pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem. Ai e përmenda maherët edhe e dim, nuk ka qenë nëjfar kapitalisti, nuk ka qenë do njëri i pason, për kundra zi, jeta e ti ka qenë shumë ma afer modestis, se sa afer luksit. Me gjithat gjendje shumë modeste, materiale dhe ekonomike, ka qenë njeriu sikur se e ka përshkru Abdullah ibn Abbas radiallahu anhuma, i cili thot,
فلرسول الله أجود بالخير من الريح المرسلة i dërguari Muhammed sallallahu alaihi wasallam ishte ma i bekum me mirësi për njerëzit se sa një erë të mirë të lehtë që Allahu i madhruar e dërgon plot bereqet. Madje ka ardhur transmetime se kur nuk ka ndodhur dikush me i lyp diçka e me thonë jo. Ndoshta e ka pas një gjop për cilën ka pas vetë nevoj, i ka ardhur dikush i ka thonë ja Rasulullah që ajo këmishë që e pas ke vesh sefte fort bukur po të rika apo ma falë. I ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, apo pret një minutë këtu, o hi në shpe, ka desha të këmish, o pështjell me diçka dhe ka dalja ka dhonë. Po them o pështjell me diçka, se ndoshta nuk i ka pas dy këmisha për me ndru. Edhe kër i kanë qërtuat personin, i kanë thonë qysh e ngushtove pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, tha pata dëshirë me pas diçka prej ti. Pra e kanë ditë njerëzit se çfarë sjellje ka pas pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Enes ibn Malikut ndërru vllazën. Kur ka ardhur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në Medinë, Enesi ka pas 10 vjet. Do thon ka qenë fëmijë 10 vjeçar. E ka pas një nën të mirë, të devotshme, të mençshme. Ai ka kap djalin për dorë, edhe ka shku te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka thon ja Rasulullah, unë smoj me të ndihmu, as parë s'kam me të dhon, as burr nuk jam me ardhmë luftu me ty, veçse ku e kam që djal 10 vjet i ka, i Zoti vetit është, ky është hizmetçari yt për i sodit. Enesi thot 10 vjet i kam shërbyr pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kur s'm ka thon of. Kur se ka ngrit zonin, para mendon njëri me evlat vetin që e ka të zemrës edhe të shpirtit, edhe nganjëherë bëhet nervoze, bërtet e i vnohet e kështu me radhë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot kur s'm ka thon of. Edhe kur s'm ka thon për ndonjë gjë të cilën e kam bë, që kam shumë më e bë gabim, pse e bën e kështu, apo një gjë të cilën se kam bë e u dashur më po, pse këtë se bënë. Madje Enesi gjithashtu transmeton thot jo vetëm un, po nga njëherë edhe ata hyzmeçarët, sklevrit, pjestarët e kategorive të dobta në shoqërinë medinase, kur jenë lodhë pej shërbimeve, kur jenë lodhë nga njëherë edhe pej keq trajtimeve të ndryshme, edhe prej punëve të randa, thot jenë ardhë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me pak minuta që i kanë kalu në shoqërinë te, thot e gjitha e lodhje, e gjitha e mërzi ju ka kalu. Ja u ka lecu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja u ka lecu njerëzve jetën, ja u ka ngjall shpresat për jetë. Thot Xherir ibn Abdullah, Allahu qoftë i kënaqur me te, kur thot s'm ka bova ki me e taku pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ai mos më mbusqesh. Nështë ka pas 100.000 halle, ma dje sigurisht që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jo që ka pas halle të veta e të familjes vetë, po edhe halle të muslimanve, halle të umetit i ka pasin për gjithësi, edhe prap se prap ka gjithë forcë me i mbusqesh njerëzve, me i bo njerëzit të ndihen këndshëm edhe mirë, të ndihen ngrohtë në afërsinë dhe në fëqinësinë e tij, deri në atë mos saqë kemi deklarata të njerëzve që e kanë njoft, edhe e kanë taku, edhe kanë pas nderin me u shoqënu me te, ku secili në një farë mënyrë e kanë di vetën, valla mu po më don më së shumti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për shkak të atij kujdesi madhështor që ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për secilin. Madje jo vetëm me njerëz të huaj gjithsesi, njeriu i mirë mas shumëti do të me koni mirë me familjarët e vetë, fundja kjo është edhe mas vështiri, të e pas parasysh se njeri me familjarët është i relaksum, është i lirëshëm, e nga njerë mundet edhe me dalë prej ti ndo një gjojë cila mundet me qene pakanshme, por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ashtu si ka deklaru, ashtu ka qenë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka deklaru kështu, khairukum li ehlihi, wa ana khairukum li ehli. Maj mirë për juve, burri maj mirë është qaj që është maj mirë me familjen e vetë. E unë jam aj që jam maj mirë me familjen time, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe këte e kanë, do më thonë, e kanë deklaru një zërit të gjithë familjarët e ti, gratë e tia, e të afërmit e ti, e gjagjalarët, e ata që i ka pas farë edhe fesë. Madje, ajo që e banë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shumë madhështor, është modestia e ti të ndërun vlazën. Ka ardhur njëri me e taku pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, po se kanë njoft për së afërmi. Edhe kur e kanë pru, kur e kanë afruar aty, ai e ka pas atë ndjenjen se ashtu do e taku një njeri të madh. Ja, për një moment ka qenë i madh pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, por madhështia e tij nuk e ka bërë të frikshëm. Madhështia e tij e ka bërë të këndshëm. Ka dallim. Edhe njerëzit zakonisht kur e takojnë dikën të madh e ndin veten si ndrohe, si në frikë. Edhe njeria ka fillu me udrill. Do thënë, kanë thonë, hajde me u taku me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Ai kur afrua ngat, ja ka nisë me udrill, i ka thonë, o njeri, ka thonë, mos u frikëso për meje, qëtëso, se jetu najtë,
që çfar përshkrimi i ka bo vetës. Ka thonë jetu najt me një njeri, nona e të cilit ka hëngër përshesh në Mekë. Çka do të thonë nona e të cilit ka hëngër përshesh? Jam njeri i thjeshtë sikur ti. Qysh ka hëngër nona jote përshesh, edhe unë kam hëngër përshesh. Qysh je rrit ti, je koni vogël dhe je bo qështu, edhe unë jam njeri insan sikur ti, nuk i nevojme, nuk i nevojme u drirë. Dhe unë vlazën, me fol për madhështinë e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Patyshim që ka mundësi njeri me u inspirua dhe me u frymzu. Ka mundësi, ma djenë situatat caktume, njeri u me humbe dhe sensin e kohës, fillon me fole, haron se ndoshta kohën e ki shumë të kufizume. Po ajo që do të duhej neve me na mbetën në kujtes, është se për një mend, sa ma shumë të njohim pejgamberin sallallahu alejhi wasallam, ajo është patyshim që ma shumë do të jemi në gjendje me e dashtë, por du me e thonë një gjotë tjetër, sa ma shumë të njohim, aqë më shumë do t'jemi në gjendje me u frymzu për jetës edhe për veprimtarisë ti, me përvetsu mirësinë edhe virtytet e tia. Atë zotë një lëkë që e ka pasë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, sa ma shumë që t'njohtohemi me te, do t'jemi në gjendje ma te për me përvetsu, e unë mendoj se kjo është aje cila muslimanëve sotë në mas të madhe po ju vynë. E përmenda kalim the, e kemi model jo vetë që shbot i badeti, namazet e të ngjashme, edhe pse edhe për atë kemi nevoj me e marë model shumë, po e kemi model edhe që shbot njërzi lëku, që është zot një lëku, që është cilje e mirë, zëmër gjersia, toleranca, e kështu me rallë, andaj ne muslimanët jemi më të thironit me e bo një gjotë tilë, ishala zot i madhruar në frimzon e në inspiron që vërtet të ndjekim rrugën e ti, e them këtë që dëgjua dhe kërkoj fali për Allah të për vete dhe për ju, andë dhe ju kërkoni fali se Allah të falës dhe mëshirues. Elhamdulillah, wa salatu wa salam ala Rasulillah. Zdo mend të ndëruar vlezër se konsideratat që kanë muslimanët për pejgamberin e Allahut, ishtyn ata me edasht shumë. Dashuria pastaj përpiqet me gjithë rrugë qysh me u manifestu. Për atë arsye, umetin, sidomos në këta shekuj të më vonshëm, e ka përcjell një debat interesant, që dy tabore në këtë debat, të dyjat mendoj se kanë nevoj me e gëllende dhe me e përmirësu qasjen e tyne. Debati ka të boj me ate mirë, e kemi një pejgamber kas të madhë, një njëri që e dojmë ka të shumë, a duhet me e festu ditëlindjen e ti apo jo? Edhe ky debat aktualizohet po thuaj se çdo vjet kur vjen muaji Rabiul Awwal, muaji kalendarik hënor, Rabiul Awwal, në cilin thuhet se ka lindë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe njerëzit bojnë nga njëherë edhe organizimet të ndryshme, jo dita e lindjes pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, jo java e lindjes, jo muaji i lindjes e kështu me radhë. Disa të uthirë bashkë në trashëgimin profetike kanë thonë jo, s'do të me festu. Pse? Për arsye se ai vetë se ka festu, sahabët e tij se kanë festu, ulemaja e mëdhej se kanë festu, imamët e mëdhëbeve se kanë festu, edhe kanë thonë neve na mjafton kjo si teori. Edhe për një mend është shumë komod njëri me e pas këtë bindje. Disa tjerë kanë thonë, po qysh me e shprej në atë dashuri e cila s'po na lën rahat. Edhe këtu kanë fillu pastaj në situatat caktume dhe etiketimet. Etiketimet jenë konë kryesisht, apo e doni, aspo e doni pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Në të vërtet, të ndërru vlazën, dashuria ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk matet me festa. Dashuria ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam matet me punë. Kriteri kryesor, edhe njësia kryesore matëse, për këtë besnikri dhe lojalitet, për këtë përkushtim në ndjekjen e rrugës së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, është vetë ndjekja dhe pasimi i asaj rruge të cilën e ka trasuar Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Andaj neve kemi nevojë në vend se me festu, kemi nevojë me manifestu. E me manifestu është shumë më domethënëse edhe shumë më gjithë përfshirë se sa thjesht me festu. Ka ardhur një audi te Omer ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Edhe i ka thonë, o merë, ju muslimant në librin e juj, e keni një fjali, një ajet, i cili ka zbrit, si kur të na kishë zbrit neve, qaj ajet, ne qatë moment edhe qatë dit të zbritje, se ati ajeti e këshën bo fest, përshka këtë madhështi së ajeti.
I thot Omeri, po për cilin ajet e ki fjallën? Thot e kom fjallën për ajetin e ljau me ekmel, tu lekum dina, kum u atmem, tu alejkum njëmeti, u radhitu lekum u l'islam e dina. Sot u aplëtsova, u apërsosa juve fen tuaj, u aplëtsova begatit e mija nda jush, dhe knaqësia ime është që islamit jetë feja juaj. Kjo është fjallë Allahot që i ka zbrit Muhammedet sallallahu alaihi wasallam në hazin lam të mirës. Omeri tha, po mirë tha, na këtë ajet, une e di kur ka zbrit, ku ka zbrit, në qëfar dite, ma dje thot e di edhe në qëfar gjendje u konë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur i ka zbrit kjo ajet. Thot edhe na këtë dit, për një mende kemë dit të madhe, që është dita Arafatit. Po, me këtë shembull deshta me e thonë një gjë. Nëse edhe jahudia ka thonë se zbritja e një ajeti, që është një detaj në zbritjen e Kur'anit, është një detaj në ardhjën e shpalljes, është një detaj në jetën edhe me prindarinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Nëse një detaj po meritoj ka me e bën një fest, atëherë kjo tërësia të gjitha këtyre detajeve, kjo jetë edhe kjo veprimtari, a mjafton një ditë mja kushtuar ndërun vllazën? Të mendojmë, se cili prej neve le të mendon. A mi afton, mi akushtu, kësaj madhështie një ditë në vetë. Apo një javë, apo një mujë. Sigurisht që jo, për arsye se atë pjesën tjetër, si kur po bëhemi përjashtues. Andaj ne do të tregojmë dashurinë dhe lojalitetin tonë ndaj Muhammedit sallallahu aleyhi vesellem, vetëm atëherë kur i qëndrojmë besnik rrugës ti. Ne do të tregojmë se për një mend, jemi komod, edhe ndjehemi mirë, jemi të begatum, se jemi umeti dhe pasuesit e ti, vetëm atëherë kur për një mend jetën tonë e organizojmë sipas atyre mësimeve të cilat ka ardhë me nëjë transmitu, me nëjë kumtu, por edhe praktikisht me i promovu edhe me i jetësu i dërguari Muhammed sallallahu aleyhi wasallam. E inshallah bohemi të këtijë. Inna Allahe wa melaikatehu yusalluna ala nabi, ayyuhal ladhina amanu sallu aleyhi wasallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, nika hamidun majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka fil alamin hamidun majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa ansur man nasara ad-din wa akhdhul man khadhal al-muslimin. Allahumma man aradana wal-islam wal muslimin bi su'in farudd su'ahu wa kaydahu ala nahrihi wa ashghilhu bi nafsihi wa ja'al tadbirahu tadmirahu ya rabbal alamin. اللهم ردنا والمسلمين جميعا الى الاسلام ردا جميلا اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها عباد الله ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واقم الصلاه لا اله الا الله لا اله الا الله لا الله محمد رسول الله